Kryekomisioneri Ilirian Celibashi njoftoi përfundimisht se Sali Berisha nuk do të garojë në zgjedhjet e 14 majit në ciklin e Partisë Demokratike. Kjo pasi sipas tij përcaktimin se kush është kryetari i Partisë Demokratike e bën gjykata e shkallës së parë në Tiranë, ku aktualisht figuron Lulzim Basha. Megjithatë, përfaqësuesi ligjor i grupimit të Berishës, Ledion Uraj, ka kërkuar regjistrimin e komisionit të rithemelimit me argumentin se vendimi i 3 marsit nuk është i formës së prerë. A është një vendim jo përfundimtar dhe jo i formës së prerë në kuptimin e parashikimeve të nenit 451, se po bëjm pak interpretim juridik këtu, shkrinja që i kodit të procedurës civile të Republikës së Shqipërisë, pasi ai vendim do të rekursohet nga ana e Partisë Demokratike brenda fatit ligjor të përcaktuar në këtë vendim, në momentin që do dali vendimi i arsyetuar i gjykatës së apelit, pasi askush nuk e disponon deri më tani vendimin e arsyetuar të gjykatës së apelit. Nga ana tjetër, mes debateve, përfaqësuesi ligjor i grupimit Ali Beja, Indrit Sefa, ka pohuar se gjykata e ka thënë fjalën e saj. Ligji është i qartë. Sot vërtetim që partia është regjistruar në gjykatën e rreth gjyqësor Tiranë. Emrin mbi emrin dhe adresën e kryetarit të partisë, i cili është personi autorizuar për të paraqitur kandidaturat, emrin zyrtar shkruan historinë, specimenin vulën e partisë, emrin mbi emrin adresën financiare të partisë dhe emrin mbi emrin adresën person për gjestë për komunikimin e KQZ-s. Këto janë dokumentacione që do të marrë shurtim komisioneri. Por Celibashi pasi nuk pranoi Berishën, i dha fat 48 orë Bashës që të firmos autorizimin për kërkesën e depozituar nga grupimi Ali Bejajt. Unë mund të pranoj që në perceptimin tim, zoti Sali Berisha është kryetari i Partisë Demokratike, por kjo nuk ndryshon absolutisht asgjë në përputhje me ligjin. Mendoj që të drejtën për të kërkuar regjistrimin e Partisë Demokratike si subjekt zgjedhor për zgjedhjet e 14 maj 2023, bazuar në dokumentet zyrtare të cilat janë dhënë në dispozicion Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e ka zoti Lulzim Basha. Ai figuron kryetar i Partisë Demokratike në pikpamje të ligjit, të kuptimit dhe të interpretimit të dokumentacionit. Do duhet që sipas ligjit kërkesa për regjistrimin e Partisë Demokratike si subjekt zgjedhor të paraqitej nga kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha. Ndaj, do t'ju jap 48 orë kohë për t'i bërë plotësimet e kërkuara, domosdoshmërisht për deklaratën e kryetarit të partisë politike. Në fund të mbledhjes, Celibashi njoftoi edhe mos regjistrimin e lëvizjes bashk, duke argumentuar se KQZ-ja nuk del dot mbi gjykatën e Tiranës, e cila ende nuk e ka marrë një vendim.